Kryesia Partisë Socialiste ka zyrtarizuar listën e kandidatëve me cilët do të garojnë në zgjedhjet e datës 8 maj për kryetar bashkie dhe komunash në rang vendi. Ajo që bie në sy është se asnjë bashki e madhe nuk i është lënë aleatëve të Partisë Socialiste, të cilët në fakt nuk janë forca parlamentare. Në këtë mënyrë, kryesia ka rikonfirmuar sërish në postin e rikandidimit kryetarët aktual të bashkive më të mëdha në vend, duke përmendur këtu Tiranën, Durrësin, Elbasanin, Korçën, Fierin, Vlorën dhe Sarandën. Kështu, socialistët kanë rikonfirmuar në Tiranë Edi Ramën, në Durrës Vangjush Dakun, në Fier Baftiar Zeqën, në Vlorë Shpëtim Gjikën, në Sarandë Stefan Çipën, në Korçë Niko Peleshin, në Gjirokastër Flamur Bimen, në Pollokë Sartan Shkëmb, në Shkodër kryetarin e Partisë Socialiste të Shkodrës Gencu Ruçin, ndërsa në Kukës Alfred Cengën. Vetë kryetari Partisë Socialiste Edi Rama, duke folur mbi përzgjedhjen e kandidatëve, ju ka bërë thirrje të gjithë atyre të cilët kanë hyrë në këtë garë, por nuk do të zgjidhen për të garuar në këto zgjedhje, të bashkëpunojnë në mënyrë që fituesi të jetë një dhe vetëm një, ai përfaqësuar nga Partia Socialiste.